Nga informacionet që disponojmë nga të gjitha shkollat e vendit, rreth 160 mësues dhe staf ndihmës të shkollave, si dhe mbi 100 zënës janë infektuar, por nuk është marrë asnjë mas për të ndërprerë zinxhirin e infektimit. Këtu janë disa për informacioneve që janë depozituar pranë grupit të punës ngritur në Partinë Demokratike për monitorimin e situatës së fillimit të vitit të ri shkollor në shkolla. Për kundrazi, drejtuesit militant në shkolla e mbajnë të fshet informacionin me qëllim që të mbulojnë dështimin e partisë në pushtet për hapjen e shkollave pa asnjë plan. Numri real në fakt duhet të jetë shumë herë më i lartë se 160 mësues dhe staf apo 100 nxënës, dhe kjo për dy arsye. Së pari, tamponimi në përshkolla është bërë pak apo as pak pavarësisht kërkesave të Partisë Demokratike dhe të kryetarit Partisë Demokratike, zotit Lurzim Basha. Së dyti, Edi Rama ka urdhëruar në çdo shkollë kodin e heshtjes. Asnjë drejtues nuk bën transparencë, nuk informon stafin mësimor, nuk informon prindrit, nxënësit, duke krijuar një situatë shumë të rënduar psikologjike. Mësuesit, nxënësit, së bashku me familjarët e tyre, janë në panik që shkaktohet më së shumti nga pasiguria, nga frika që vjen nga mungesa e informacionit, nga mungesa e transparencës.